Përshëndetje në emisionin 10 minuta është Ismet Ramadani, ish politikan, opinionist dhe analist. Mirë se erdhët. Mirë se gjetët. Në kohën, ju keni qenë këshilltari i presidentit të Maqedonisë, në kohën kur pikërisht ishte në diskutim çështja e amnistimit ose faljeve. Mund të na thoni mendimin tuaj në lidhje me vendimin e gjykatës kushtetuese, vendimin më të fundit, ku do të falen mashtrues, njerëz të cilët kanë bërë manipulime zgjedhore, pedofil dhe të tjera kategori? Po, në fakt, unë kam qenë antar i komisionit në kabinetin e kryetarit si trup punues, pra i cili është marrë me lëndët, respektivisht lutjet nga të burgosurit për të falë ata të cilët kanë kërkuar nga kabineti i kryetarit ose nga kryetari i shtetit. Kjo që ndodhi me gjykatën kushtetuese, ky është një skandal dhe një porosi shumë e keqe për Maqedoninë, po edhe në përmasa ndërkombëtare, sepse kjo tregon se pushteti, respektivisht VMRO DPMNE-ja me kryetarin e vetë, ka pra dorë të fortë edhe në këtë institucion shumë relevant, shumë kompetent për një shtetë. Dhe kjo që ndodhi tani, në fakt është një situatë kur prokuroria speciale pra ngritja këtë padi për ata të cilët kishin prishur procesin zgjedhor dhe të cilët kanë bërë manipulime zgjedhore dhe atë funksionar shumë të lartë të VMRO DPMNE dhe funksionar shumë të lartë respektivisht ministra dhe sekretar shtetror ose sekretar të qeverisë. Dhe në qovë se kemi këtë parasysh, atër mendoj se është bërsh një gabim shumë i madhë, sepse ndryshimin e ligjit për të këthy kompetencat kryetarit të shtetit pra edhe për këto tri që është je, pra si që është pra procesis zgjedhor ose prishja procesis zgjedhor, pedofilia dhe trafikimi me lënd narkotike, ka mund këtë ndryshim të bëhet edhe në parlament. Por si duket, këtu partia në pushtet, ose partit në pushtet, nuk kanë pas guxim pra ta bëjnë këtë në parlament, dhe kanë shfrytzuar dorën e zgjatur në gjyqin kushtetues. Paka shumë ju përgjigjët pyetjes, por me gjitha to unë do të aparashtroj. Sa me ndoni se Presidenti Republikës e Maqedonisë do të apërdor këtë liqë për të falur manipulues me zgjedhjet, që janë cekur edhe nga prokuroria speciale, nga pushteti, më saktë nga VMRO DPMNE-ja? Po, tani kuptohet se gjithë problemi hidhet të kryetari i shtetit. Kryetari i shtetit ka të drejtën e vetë ekskluzive, pra të falë ose mos të falë, ose të përdorë abolicionin e kështu me radhë, edhe pse ka komision për falje, komisioni për falje i shqyrton lutjet, jep mendimin e vetë pozitiv ose negativ, mirë po fjalla e fundit është e kryetarit të shtetit. Nga përvoja mund të ju tregoj se ka ndodhë shumë herë që gjatë votimit, pra komisioni për falje ka dhenë mendim pozitiv ose falje për rastet të ndryshme, dhe kryetari i shtetit nëse ka vlerësuar se nuk duhet falet, a i e ka ndryshuar pra atë vendim ose atë mendim dhe ka vendosër ashtu si ka dashtë vetë. Pra ndaj, këtu kryetari i shtetit duhet pra ta ketë parasyshe, dhe pse tani me ligji lejohet, dhe me thanë, i kthehen këto ingerenca, mirë po nuk është e domosdoshme që këtë drejt ta përdorë. Në me thanë, a i në qovë se nuk donë pra të falë ata të cilat pengojnë procesin zgjedhor ose delikte apo qështje të cilat nuk janë për të falur, a i e këtë mund të bëjë saherë që të dojë. Qëfar pasojash mund të ketë pikë së pari për demokracinë dhe sundimin e saj vendimi i gjykatës kushtetuese i marë së fundmi? Po, vendimi i gjykatës kushtetuese ka pasoja njëherë që definitivisht e humbë besimin si institucion
më kompetent dhe për të mbrojt kushtetutën, në fakt bën gabimet të cilët ndeshen me kushtetutën. Faji tjetër është se ka lënë përshtypje në opinion pothuajse të sigurt për shkak të protestave që u bajtën e kështu me radhë, se është i partizuar, respektivisht është indikuar nga politika, dhe këtu duhet të ndarë pra mendimin, duhet të japi mendim pozitiv për antarët e këty gjyqi kushtetues, të cilët nuk e kanë votuar pra këtë vendim dhe janë për të përshëndetur, ndërsa ata 5 të tjerët në krye me kryetare në gjyqit kushtetues, unë mendoj, ashtu si mendon edhe shumica opinionit, po edhe ndërkomtarët, se kanë bërë pra akt të turpshëm saj përket drejtsis. Tani, çfarë procedura zhvillojnë, a duhet parlamentit të merret me ndryshimin e ligjit në fjalë? Po, jo, tani parlamenti nuk merret, ma me që gjyqi kushtetues pra ka vendosur dhe parlamenti nuk mund të diskutoj vendimet e gjyqit kushtetues, dhe tani mbetet vetëm tek ajo si do sillet kryetari i shtetit me këtë drejt që i jepet. Mirë po, unë mendoj se kryetari i shtetit, sa isha unë antari komisionit për falje bashkë me kolegat tjerë, asnjëherë nuk ka dhënë falje për krimet të organizuara, edhe kur është bërë fjalë themin për rastet Bacillo, Bajrushtejdiut, rastet e Anishit ose Velja Ramkovskit, nuk ka falur edhe qytetar ose të burgosur të cilët kanë qenë punëtorë në ato kompani, për faktin se kanë qenë pjesë e rjetit të një kriminalitetit organizuar. Dhe tani, në qovë se e përdor këtë drejt dhe falë funksionar të lartë që kanë dhanë urdhra për të prishë zgjedhjet, pra për të prishë rendin e zgjedhjeve, dhe si pas prokurorisë speciale kishim më shumë të implikuar, dhe mund të ndodhë themi, për shembul, të falë ish ministren e punëve të mbrendshme, ajo ka qenë një nga urdhëruesit, nga ana tjetër tjera të vuajnë burgun nesër, kurse ajo të falet nga kryetari i shtetit, atëhere do me thënë opinioni do të ishte shumë negativ për kryetarin, dhe që është me keqje, kryetari i shtetit do të merë pjesë në minimin e marveshjes të përzhinës dhe në minimin e krejta saj që ka qenë marveshje me ndikim dhe me involvim të ndërkombëtare. Protestat e para u zhvilluan kundër miratimit apo dhënjes së drejtës jeshile të vendimit të ligjit për amnisti. Ndërkohë që tashmë ligji u pranua, mendonin se do të cjeli hapi i radhës apo ky vendim tensione në opinion? Po, unë mendoj se një epizod të tensioneve e pam dhe jemi dëshmitar, me vetë faktin se dollën një grupë për para dhe kinë se po e mbrojnë gjyqin kushtetues dhe të tjerët u kualifikun se po e sulmojnë gjyqin kushtetues. Këtë dëmtuet një përgjigje më e shkurtër për shkak të kohës? Dhe fatmirësisht nuk erdhi të ndeshja midis atyre të cilit këshin dalë në protesta, dhe njerë u te i kalu këtë tensionim, mirë po kjo nuk do të thotë se tensionimet nuk mund të vinë me radhë në basë situatave që do zhvillohen me tukës. E qartë, ju falenderoj që ishtë i pranishëm më safir në emisionin në 10 minuta. Faleminderit. Tani du të keni mundësin të ndishtë një magazinën informative në Gjuhën Maqedonisht. Qikim të kanësën e programet në vazhdimit. Mirë mbetësit.